Pra për naftën e rëndë, rafineritë janë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shtetet Bashkuara të Amerikës importon naftë nga Kanadaja, naftë të rëndë nga Kanadaja, nga Meksika dhe nga Venezuela kryesisht. Përveç që ka dhe një pjesë vetë. Se naftën që prodhon vetë, që e nxjerr në tokë vetë, kryesisht është naftë e lehtë. Rafineritë e naftës amerikane janë ndërtuar për naftë të rëndë. Sepse nafta e rëndë nxjerr më shumë nën produkte. Është më e vështirë për të përpunuar, po nxjerr më shumë nën produkte. Nafta e lehtë është më e lehtë për të përpunuar, po nxjerr më pak nën produkte. Rafineritë e tjera në botë, në Evropë të tjera, nuk janë për naftë të rëndë, janë kryesisht për naftë të lehtë. Shiko çfarë ndodh tani, me që në këto momente që bllokohet Irani dhe ka për të kaluar nëse vazhdojnë me këtë lloj bllokimi më shumë se 2 javë, ata fillojnë marrin pikjatën, mos kenë lek për të dhënë njerëzve dhe realisht të vjen keq sepse mund të shkojnë në katastrofë. Gjithë trafiku tani shkon drejtim Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilët marrin naftën në Meksika, e marrin prapë në Venezuela dhe nuk preken fare nga se çfarë po ndodh aty. Dhe përkundrazi gjithë ata që po vinë në Amerikë, po e blejnë naftën me dollar. Dhe kjo e bën që Shtetet Bashkuara të Amerikës të jenë akoma të mbajnë kontrollin e petrodollarit, që është për ta elementi kryesor i sigurisë kombëtare. Se në momentin që ikën ajo në petrodollare dhe shkon në një monedhë tjetër. Për ta përmbledhur ende. Ju thoni që Irani çdo ditë që kalon humbet. Shtetet Bashkuara fiton. Kina humbet, Rusia fiton. Në arritjes përkohshme. Por Europa, Rusia fiton. Rusia fiton deri në një farmasë sepse Ukraina ka bombarduar ato portet e i ka ulur, domethënë mundësinë për të eksportuar, por fiton për shkak të rritjes çmimit. Edhe tani ç'është ndodh? Ke tani për shembull me këtë lojën që po bën Trump, që i thotë, jo po do diskutojmë këtë ditë, çmimi i naftës ra, për shembull, ka vajt rreth poshtë te diku te lufta bëhet në bursa dhe në lufta bëhet në bursë, bëhet në vende të tjera sepse Trump do që të ketë kontrollin edhe të çmimeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, ato që janë më të humburat në këtë moment është Kina dhe Evropa. Të janë më të humburit në këtë mes. Dhe janë të humbur për shkak të që blokadës që kishte vendosur, po themi Irani në atë zonë, dhe që nuk e kanë Evropa, po themi, se për Kinën nuk e kishte vendosur blokadën Irani, Evropa tani nuk ka këllqe që dikush t'i blokojë naftën dhe të shkojë ta zgjidhë vetë. Pse nuk shkon ta zgjidhë vetë me trupat e vet? S'ka ushtri Evropa. Jo, ushtri ka Evropa. Ka ushtri Evropa. Janë pjesë e NATO-s, por nuk ka një ushtri europiane, ajo forca ndërhyrjes europiane 3000 veta. Në momente kur ti nuk je i gatshëm të luftosh për këto të tjerët, sepse ti je shumë i kënaqur kur në pozitat e intelektualit që pi verë dhe të mos një puro, thua janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë maskarinj, janë xhandari i botës, okay, në këtë moment duhet një xhandar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë thënë, filanit ka bllokuar ngushticën. Unë s'dua të bëj rolin e xhandarit. Kush do bëj tani rolin e xhandarit për të detyruar Iranin që të hapi ngushticën? Sepse është shkelje drejtës ndërkombëtare apo jo? Ti nuk mund të, po themi, një vend që është në konflikt me një vend tjetër ta përhapë konfliktin duke ditur persona të tjerë pa lidhje. Pra, ose thua është të nisi konflikti, po themi, midis Rusisë, jo Rusisë, po midis Turqisë dhe Greqia të pushtojë Maqedoninë e Veriut, që s'ka pikë lidhje. Europa këto, se liderët evropianë kanë refuzuar të bashkëpunojnë, se disa kanë qenë më tashmë si president. Sepse nuk kanë këllqe. Nuk kanë këllqe e para punës për të kryer veprime të tilla dhe nuk kanë këllqe në ana e morale, po themi, e dyta punës është e vështirë edhe nga ana financiare. Shtetet Bashkuara të Amerikës për shembull aty harxhon rreth 1 miliard ose 2 miliard dollar në ditë operacione. Më thuaj një vend evropian që ka mundësi që të harxojë 1 miliard ose 2 miliard euro në ditë. Pra, Shtetet Bashkuara të Amerikës po i kushton shumë kjo luftë. Po, në ana tjetër është duke bërë miliardat në naftën që shet në Teksas, e kupton? Shtetet Bashkuara do dalin edhe më të forta në kjo luftë në kuptimin e pozicionit që vendosen në tregun global të energjetik.